Fortja e vetit punëtor. O zesh! Hajde, hajde! Ata u lodhe, që e ka pak vrëzesh, që e të bobra kështë. Alla, që e të punej kështë. Për je këtë dëgur, për jare, se kur për vjetë koha me livru, për në pengan kështë gjatë punës. Gur, heki, e ba qa dush në tokë tone, për me gjën teme, zdu me ma prej. Ja, bre brat, nuk e kum prej kur as njëherë, as që sa here, kur më sotë. Nuk jam une që i prej ku me gjatë e huja, për nërë tem, për je ku gur të mi. Une po të thamë që shto, derë në ty e kombegjen, e ti ndash mi nëzirë vetit problem, nëzirë. Hesh bërat më së shqetëso se nuk i nëzirë vetit problem, as ty, as kërkuj. Kështu që pa problem. U bozesh. Veç gurt, pe jarës temi nëzirë, edhe për i të bëjë që aty, dikur i gjuj atje, për i do një vend ku nuk e për nga në kërkan, edhe saj që s'ki me pas problem, kur as njerë. Ani zesh, shpresoj që këto fjallë tua kanë me shku në vend. Probleme, mos i nxjerr vetit, po tëmë edhe njëherë. Ja. O bërat, heq bre mos u shqetëso. Po hajde ulëm pak edhe po shojnë arrim. Jo bre zesh, se kom bajegi do punë, e nuk pesho vetën me ulë me bollaf me ty. Kom punë të mija. Ani bërat, heq së është problem. E mos hajde, kalof shmirë, e moj menë që ato fjallë. Heq mos tëmë. Hajde bura, u lodhe. Ja, jo. Qa ke mune, pas këtë diqka? Qa ka ndohet? Jo, bë kurzo, me atë këshinë që ty do fjallë. Te ara kështë aty pak e... E, qa është puna ti ku shqipë, se qëfar fjallë që kime ta, qëfar problemesh? Jo, bë, jo, s'kem problemes, mësaj që, bo, diqka po... Po dalin ka pak fjallë, nuk e di, hajri shalla. E, bo në bukën t'ja, se... Jo, hala, jo. A ta përgatiti një qaj, dhe sa te përgatiti ushqimin? Ani vëllë, ani bënë një qaj, atë diqka bile, dhe sa edhe bënë bukën sa ura, se da petë kam punën atje, Andri, se këm kry. Besoj që nuk bënë ona. Po, po. Mm-hmm.
te pim ka në qaj, qatë leti në aj leti që kjo, mirë, po mirë. Të pim ka në qaj, të rojmë të në do bokë, se ona pëtë... Po, gëtë është, të dhe pak. Zatë kjo ka pak. Qa vonë sot ja? Valla në kushë për punë shpiz, me pastre, me fmi, punë zakonçme. Punë të fajma, që së të dhe korë. E... Të dhe të ne kishë dirë bilet i kushë. Në gutë është një selet, në cejtë. Po, për gutë buken, ma shumë nga rukë me hongër, e tecë që atje. Po nga dalë, ta është për 5 minuta pregatit e të krejti, te e kini halë, te e kini stres që pjevë ka shumë zorë për bokë. Jo që i unë, nëjë sanë. Që ka di që ka që të pregonë? Jo, bre, jo, gjithë që kanë regullë është, po... Hajtë, pra edhe një qaj që të maje, po falina, e se të falë, po hojnë bukë, falina edhe po jici. Në ora apet, se se ku më kryha ljo. Ani, ani tje edhe në apet. Nuk ka problem që qaj minë e përgjës. Berat, a u lodhe, që shka lodhe? Që ka pak brezeshti, a u lodhe. Që, mirë, mirë, po dalë apet. Apet po dalë? Po, po, se nuk i kryva që aty e ty mpe aty, po... Të shumë. Ani brezesh, a i ki majt men që atë këmë thonë? Po bre, Berat, e di që më thërë, po... Ki kujdes mos i nxirë veti të lashe. Ja, ja, më stanin, one me krejt këshin po kalej mirë. Besoj edhe me ty, po nuk e di pse po folë kështu se... Besoj që si më zhgeny korpej meje. Qysh nuk e zhgeny asnjë. Ti e din, zeq e me të mira. Ani, ani Berat, kalof shmir. Oh.
Selam aleykum. Po, po. Që e erdha në këtë ordinancë të gruta, po. E, qërëse nuk di sa më bëhat, veç është të rast ty. E s'di sa mundet më kushtu këtu se më thanë që do të me pas do seanca. Po, ti për më sigurt, masi nuk kemë në njëherë. Shkote e këshia që së pritan edhe thuj. Të të nëjgjën të pare të ja këthejnë në. Ja këthejnë në shesën bi shka që të edhe. Të katunit të dhe. S'kejmë shka se për i lotë që njëri që zban. Ani, shkote aty sa horët që që Allah e së pëdiju në të nuk di sa se unë sa i vaj. Se kama dhe dora e majtë, këtë gjë më kanë këqitë, asë më jasë mi lëvizë. E, erdha këtu në fizioterapitë është të shuhu. Po, a në shko të tani, po, po, më nëshme orë këtë. Hajde, aleikum salam. Të dash në antë të te? Menova me dalë për shikja, po në qako? A jeni mirë? Mirë, mirë, ka dërzotit. Berat, e kina pak një halë, nuk e di sa keni për zeqin që ndodhe ai raste në Nara. Kina qude në spital, po mi e kini pak shumë i shtrejt. A kështë pasur në mundësimin a i gjithë disa të holla se kina mitë si keq. Ju kuptaj plotësisht, po nuk mundëm. Nuk ka mundësi e thuj zeqës dhe të bënë pak kujdes. Se ka gjatë një këtej, sa dush? Po, sprovët e Allah, që a mi banë, ndodhi kjo rast, po, këna mi pak kesh për do të hola, e nuk po di qysh mja dalë, ku mi marë. E me ndoha, thashtë të te, nështë nësi ko ishi, kishe më ndimu sa do pak, me në animu pak, se, pak si keq. Zotë ju ndimu, po nuk ka mundësi. Nuk ka është problem ku ishi jam me. I kam shpenzimet e mija, kam familjen teme, nuk ka mundësi. Zotë ju ndimu. Inshallah, krejtë. Ani pra ko ishimus t'ju pengojmë atë e për falimit të prapë. Kalushim. Falimin derit. Dite një derit. Një mbeqin gjithmonë. Je mërën zesh, qëfar ditët ka ardhë. Me që grunë, me ly për mjekimin tënë. Ti më koni mirë, t'kish ndimun zoti. Pa hajtë Allah hile dhe të mlojnë rahat edhe këta. Salamu alaikum. Mehmet, hello. Si je? E mir? Mir. Jo? Mir, mir. Mirë, si shkojnë bukë, mirë? Mirë, kam nga që shkojnë. Kemi pacienta? Pacienta, kemi një tre pacienta, du të pranë të drajtu që tu. Po, mirë, shumë. Qëta tre janë, dësoj nuk e dhja i informu me emna të tyne. Në për tyne. Zeqa, i kaj të shkjo zeqa? Zeqa është i poljoce, zeqe të zonë. Po, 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 si gjemi, po shka ka? Kuj ka pos një sëllëm tru, në zemë të neurologut ka otëna. I duhen shumë terapimë bënë, këta zakonisht pacientat neurologjik morën në ku gjatë më trajtu. Këtë zeqën për një, që së është i shrinktu? Kjo ka fillu që 3 seanca, ta është. Seanca 3. E një më t'i ku, po së jam t'aku ka gjëku me ta. Ku për kërë cëllon dhomë është i shrinktu? Êshtë i shtrim dhomë nëmër 2. Ta është e shopak, për që është e përgjës, e s'ka vodi shka? A i jo, ka thonë që i kërinë në fund. Okej, do të mirë, ta është e këtë. Po mësë, për që është e përgjës, e s'ma s'falë me ta. Do t'ja bëjmë i shama ti. A në zyre,
Takshi yli nga portën edhe të kthejme. Pa, më dhe se do mi aboni soplisti pacientit, shko ti, tejte pacientit, tash dhe vjen. Doktor! Ua, doktor! Po, vez? A, pa ne jas tak beq aty dhe i sa. Po, pa, kjec. Se mu ka pi qaf, po, pa, dhe qec. Sa, dhe s'pak një lopi. Shtak e s'tar. A, shkme? Po, po, falim dhe i reqen. A, kina vë një sërër? Doktor, bre, me dhejt. Po, sa se on ca ku shërërkna që është në bytje, se s'pëdi as vetë se për jam kaq të punubile aty nara, veç ku më do dhe qka si më hupi vetëdia. Dhe qëtë është sem të mujtë as trohin, as kamen me lëviz. Kam shkandakset. Kë problemi vetë, qërët ka kalëzo dhe neurologu, është pak i madhë si problem kështë, par pasoj e tina është si pasoj e sulmit në trunë që e ke posë, ta është i ka bloku dërën dhe kamen. E trajtimi këti shkën zakonisht shkën me muj. Zakonisht kur është shkolla e dytë ose e tretë e sulmit, trajtimi shkën me muj e ka njerë shkën edhe me vjetë. Kështu që përgatit të për një trajtim gjatë, shpresojmë që kemi konë mirë. Po, po s'kem që me bëndë dorë zotit jemi. Shkolla zotin animale, mos në lash zotit pa mjekët mirë si jo. Amen. Se në kena e gati balë po. Doktor, sa mundet me më kështu gjithë këto seansa, sa pare mundet me më kështu që me ditë preferësisht? Qmime që ka me të kështu, zakonisht të këto seansa është në smim i kështu shumë se është një periude gjatë e kohës që ka me trajtu. Në thakë, për shme formës të më pacientet. A, po, pa, për dhe. Më nëmi, falimderi, doktor. Si e dëru, a i mirë? Mirë, falimderi. Që shë gjendja? Mirë, përgjësi. Një herë, po që kjo krahi edhe kamas po mëj fart me leviz, po më thej që këm pas sëllë në trupë, s'po di. Ti zeqa? Po, zeqa. A po më një aqë? Vëllaj jo. O, Mehmet, ti e... Ko je zeqë? A je mirë, që që? O, aleikum, sëllë. Mësle. Më në farë, se s'po mëj me leviz dorën, bre. Mehmet, ti e? Unë e vetë. A këtu për nëna që? Ka kështë plak, unë jam drejtori ordinantës. A po, a? Po. E shuqër zote, përse. Nuk më ka morë mene që të zateti mu. U bon ka gjërje 15 jetë, a 6 majtë. Shumë, bej, atë heshit mu. Të shkove. A në vërëm e hmet, mu po qefi shumë që të pash më spari. Unë me granitin, doktorin, fëllëm pak më herët. Po. E po më gjendjen të me. Kjilë, tho, terapi tira. Po, në kalimin e kohës, ka da ka ndalë e merë vetin. Isholla, bre, isholla, se a vëzhen dodin dhe sprova pa prit ka njerë, po Allah në një moftë, zotë po, është të marë. Po, përshë, sprova ka ndodh e në uta kumë, mësme po. Pas do sprova, edhe në fatë kështë si kohaj. Kohaj, zotë e din hikmetin e... Po, alhamdulillah. Më po qefi shumë, që të posh, e mirë ko ka masi e kësajt e doku të shabile ka njerë. Unë e pak marët e posh raportin tëm, Nira të rritë, e falimderi së shumë. Se që ka në kryne? Pse bre, po më gushtë e më karrodhe. Ja, që ashtu është e vërtejt, po më gushtë e pak. Ja, për këto, nëse ki dërtejt. Vesh e vërë gjithë, mas të qërohës, dhe pim kafe, dhe ti kujtojmë atë kompak. Me në zote, po me knatësi. Se mëti kohës ka që më paspa. Salamu alaikum, e njimin. Salam, amin, shihim shumë.
Ti e din, unë e ka mundësin e pagesës me bo gjysën që dash, edhe gjysën për një kohë të shkurt. Dhe kur do t'i me ta e të regon, qa mundët me bo vish, me nëj mu vendosë në banes me një herë. Me nëj me dalë për këtu hi prej. Shumë faleminderit e njemi. Po më lepa s'ke fjeta? Jo, bre, po... A je mirë, që më ndihesh? Da, kot pak. Da, kot. Jo, je mirë. Po në qësë ndihesh mirë që shkon... Jo, bre, po shkosht t'i da pak e më... O kota pak, se jo mirë. Fale, në gjithë. More, këkëshia, kësh ble banes, e është mirë më shku më jabo për hajrë, more? Se ko ishi e këna pas edhe s'ko kupti. A jo, po s'kisha thonë më shku as më shku bile me pa. Se kur patëm na, kur i kem na në zërë, nuk ne atë gjithi halën, nuk na nimoj, e tash? Qëre, ko ishi atë gjithë është i mirë. Do t'mi konsideru që ashtu. Bëllë është, ko ishi i mirë quhet nëse nuk t'bën keqë. Ko ishi i mirë për ati, a? As një tro. O, s'ko gojle, oj gru, ti do atë... Te e one, se cili me këshit vetin do t'me që mirë, na do t'me shku pa tjetër atje. Qysh? Ose përshkoj veç vetë, po ma mirë është hajde dhe ti. Se jo, zba, s'ko kupti. Qefi nuk t'aprishim në vija, ma kur thojnë ditë fështira është edhe këshije. Bash kur kem nanë mas shumë t'in zërë, bëla nuk nanë gjithë falë, nuk nanë i mojë. Nuk dihet, a i le cilë qysh dhe në gjaune për atin nuk këshije kanë. Nuk është i keqë. A i është të full me fjallë kretje të kujnë, a i diunë ku e ka, po s'ka problem. Me rëndësi është na do të me dhonë të mirën të, na do të me dhonë ato që ka neve në të kërë. Si e letë ti na, se cili për vete i ka. Në isë në regullë, po përderi sa njefa i ty pëse aj me full me fjallë tjerve. Pse me mbush aj mendin e vetë me fjallë tjerve kur aj ty pë nje, shumë i qëshjeti. Po nje, po njeri ma shtrohet për fjallëve tjerve. Edhe unë e di me fjallë të kujna, e qysh, e qka krejt e di, po s'ka problem. Na me rëndësi tjena të drejt, tjerat, nuk me atakon nejve më mirë me to. Êshtë mirë të regadetu e përshkuj në kisë. Mrejko të mrejko, problem shkuj. E hlubo. Maje banesin një urin ato se ju? Pa nësi shumë nga dikun. Në du, së mlerë që vetë mitrë mrapa më këllani. E po, së më në rritë. Në nga dalë bank bilis pak të dohu i merë ma shumë, jem ljohë. Sa u bërë se qëta shkuj në këtu në banes, nështë të ne qëtë nëjë se o ka nëjë ujtë. A njani, shalë. Përsta se mora. Po, ama qëtë telefon se të thras njëri. Ku me të këshia. Po gjanë mirë të në shiherë. Po këta... Një ditë mësë me punu, jesin pa hongër. Nuk është si të na, se fa rahat. Ajri pas të qëtësi, këtu kjerët për të mytë kanë zhuru. Jo, jo, që dhe për njëve se shumë keqë. Të thrasti të tamë, ku është se në nahupi ollo, që sa jenë ato e? Unë e njerë me nuve në qatë tymin tjetër në ato. Ja, këtu po hopë ka njëri. Eh, selam aleikum. A në mirë dita, kështu këjshi, na jemë qëtu nga dikun, po s'pëdim ka. Qysh ke rruga? Ko? Po e, ubo. Ani, që spritan që se ofër bësa jemë, që aty dikun dil edhe takohëm, se na jena afu, po me gru jemë. Hajt. A mu ti me kuptu, ku është? Na ka dzej rrugën, tash përkëshyru më se e vesëm dika më për porë. Hajde, e fakje. E qesë ma shvejtë, më sujtë tani për më lënë mrapa. Po, më mërë dhe që.
Mirë se ardhë zeq. O, mirë se ju gjetëm për atë. Mirë se ju ka prallë zotë, ja faleminderit. Faleminderit dhe teje, po mi e mirë që paske marrë banesë, e gëzofshet, e për hajë ju koftë, ty dhe familjës. E hajë paqë. E gëzofshi banesën. Faleminderit, hajë paqë vlogë. Po mi e mirë vëlla që dole në leatë, në fshatë, po shpresoj që ty me kalu mirë këtu, me këshi qysh po kalu? Faleminderit vëlla, këshi... A i adaptu heqa? Shumë a mirë këtu. Këshi ja shumë atë mirë e të respektushëm, edhe ma përsha vetën, e jo mi gëzushëm që dola prej ati loqi e spacen për ati vitë. Ane, ane, ane mirë, që shodha të shkën mirë këto. Faleminderit o me njëllim. Po që ju shërë punëm dherit e banesa tja, se ke pas lafas? Po në planet e mija nuk i të regoj kërkujnëm. Ato të cilin e për i plan, ato më ndaj me dhe prunë. Ane, mirë shumë. Vëllaj, që aty në nejtëm që dole për i fshatit e thamë të vim, të auroj pak, të bëjmë për hajë banesën. Faleminderit ku ishi i hajë bovshit, po nuk e këm botë madhe këtë punë, i këm të regu vë gjdove që i këm pasë për qefi. Ani, ani, ani mirë. Pra, veç dashtë me të auru, e izën, se në pëqohëm, se i në ku ku ishi këna nejtë shumë që aty, e thamë të auroj. Faleminderit shumë, e shmetë me të mirëm. Faleminderit, isë, hajde që. Menja po më merë që kjo zeqa orë për në interes. Ardë për me lypë, po s'ka mujtë më shprej. Vala ja po vëzot i qarën, s'kom që kam i bërë. E me i gru, e pe këshia që farë banese kish marë. E qasëm prej që të një me po veç esë që sa mojshë. Qiri madh, nuk më ishe mas me jetë. Ti s'më ishe me jetë, dhe shumë ka, une ishe normal, ti s'më ishe, da shkem e nga mas me jetë, s'kem qka. Tu ka në ojë kont të nga, po s'kem, tira herë e cë ma shpejt. Po, po. E, kjo gëshi e një me, qysh mundet me jadalë tashme, ku i kish morë parët mëre? Po, krejt tokën që e ka pas në mshatë, thani i ka shqit, përveç shpinë e kish lanë. Shpinë edhe borën e kish lanë, se krejt i kish shqit, e kish bli banesën. Aha. Po të hysh, o një, mirë. Nështë edhe ja ka vlejtë, po vëllaj e me katon s'ka. Unë e katonin nuk e kësha shqit për sheher. Qa e gajlëm ka ropë, ti mas pare e peqë parë pritin a bane. Se ku për ti vjen në ranë, e mërzi që nga i shkum, qka e shkum nga i shkum nga po për hajë banesën, ajtë qfar distancën me kime neve. E vrejta bre, e vrejta edhe une, po e nxha une, e nxha beratin se her të vakt, aje kuptan kush jena na, sa kush i të mirë jena kon. Aje është, unë të këmë thonë edhe atë ditë, që aje është të folë me fjallë kretje të kujna, tjetër kush është të është i neve. E kjoj ish Allah dhe në zote u zohet se, vërtet, e ka një karakter që ashtu, po nuk është djeri keqë. Kur je i mirë, tepë dhe zoti. E shëqër prej tina që dola prej ati vendi. Prej atërve kujshive e jom rahat banesën tene. O, një mesaj. O, shka shkërë. Indëruar edhe pak ditë ju kanë betur për përfëndimin e borgjit tuaj për banesën me respekt për anane. Hmm.